të drejtë, nuk isha përgatitur të afilonin me qështje të tjera, me ato që ishë marvesh, por me gjithë dhe me kjithë se ju bëni pyetje, nuk kam asë i kundështimu, nuk dhe më gati të përgjevë shdo pyetje që ju bëni. Së pari në dhe se Partia Demokratike po përgatitet për fushatën elektorale, apo mirë ka filluar përgatitet e fushatës elektorale. Ka filluar me metodë, me mënyrë të rekt, të radhe cila rarish ka elementin thelbësor, bazal, votimin e kandidatëve nga antarësia e Partisë Demokratike, që është determinuese në përzgjedhjen e kandidatëve, sipas procesit që është dhe sipas edhe pikave të udhëzimit që ju sapo lexuat aty. Pra, kjo është determinuese, kjo është elementi thelbësor dhe ndryshimi i madh në këtë radhë, në këtë vit, në këtë periudhë për zgjedhjen e kandidatëve të Partisë Demokratike. Pra, aktivizimi i bazës së Partisë Demokratike, aktivizimi i anëtarëve të Partisë Demokratike, aktivizimi i strukturave periferike të Partisë Demokratike, të gjitha bashkë për qenë pjesë të vendimarrjes. Dhe unë mendoj se kjo gjë kaloi absolutisht dhe tashmë do kalojnë elemente të tjerë të përzgjedhjes që të vendimarrjes, që si sonde udhëzimet, si sonde statuti, që organet vendimarrëse janë kryetari i partisë, është kryesia e partisë, është këshilli kombëtar i partisë, për të krijuar pastaj ekipin e përbashkët për të ballafaquar dhe për të fituar në zgjedhjet e ardhshme të 25 prillit, fitore e cila tashmë është e domosdoshme jo për Partinë Demokratike, jo për ne si individ, por për Shqipërinë. Për dramacitetin që ndodhet Shqipëria, nga cila duhet nxjerr, për vështirësitë e mëdha që ka Shqipëria, nga cila duhet nxjerr, për rrugën evropiane të Shqipërisë që është ndërprerë. Po, ju po thoni që halka e fundit, pra rimarja në dorë e listës së aprovuar nga antarësia, nga ana Komisionit Vlerësimit, ishte e tepërt? Shiko, nuk dua të bëj komente absolutisht për një procedurë të tillë dhe as kam mend të merrem as me mendimet që mund të kenë individë të ndryshëm, qoftë për mua personalisht, nëse kush i lidhet të mendoj për mua atë që dëshiron ai, janë mendime thjesht individuale. Për mua organet vendimarrëse tashmë mbas votës që dha antarësia e partisë, që janë determinuese, janë kryesia e partisë, kryetari i partisë padyshim dhe këshilli kombëtar. Këto janë organet statutore, kështu si statuti i Partisë Demokratike, këto janë organet të cilat deklarojnë qarësisht të tilla dhe në udhëzimin e bërë. Pra, unë tashmë jam në këtë, si gjithë bashkë, të gjithë kandidatët e votuar nga antarësia, jemi në pritje të këtyre vendimeve të këtyre organeve statuore të Partisë Demokratike dhe rarisht po ndërkaq padyshim që se kush ne po përgatitet për plasjen elektorale dhe për fitoren e ardhshme të Partisë Demokratike. Ja, qartë, po. Po, po më ku do të realizojmë aktivitetin politik në atë periudhë? Po, Komisioni Vlerësimi nuk ishte gjithashtu një organ i krijuar nga Partia Demokratike për këtë çështje ad hoc? Jo, unë të thashë përpara, unë nuk dua të hyj në të tilla komente. Komisioni mund të krijojë plot, mendime mund të japin shumë, mendime mund të marrësh nga të gjithë individët, po deshe ti, unë nuk merrem me këto elementë të mendimesh, unë merrem me elementet thelbësore, dhe elementet thelbësore janë votimi nga antarësia dhe mendimet pasaj nga organet statuore të partisë dhe është e qartë. Një po të përshtatshme, por e rëndësishme është t'i lëmë janë këto mendime, t'i lëmë janë këto diskutime, të koncentrohemi të gjithë së bashku në përgatitjen e Partisë Demokratike, të strukturave të saj, për betejën elektorale, për betejën e madhe politike që na pret, sepse është thelbësore, e them sinqerisht, është thelbësore jo për Partinë Demokratike, jo për ne, është thelbësore për të sotmen dhe të ardhmen e Shqipërisë, për të sotmen dhe të ardhmen shqiptare. Pra duhet të gjithë të bashkuar, duke lënë më janë çdo element të tillë, duke dalë ndonjëherë edhe nga cirkulisia, si nga qarku i disa intrigave të vogla njerëzore, dhe duke menduar për atë që na pret dhe për atë që duhet bëjmë dhe që kemi për detyrë të bëjmë ndaj Shqipërisë. E fundit për këtë temë, në takimet që ka patur zoti Basha me anëtarët të kryesisë dhe ish deputet, ka pasur takimet me ju, cila ka qenë klima e këtij takimi? Padyshim, unë me kryetarin e partisë kam takuar disa herë, akoma vazhdimisht flas flas në mënyrë të vazhdueshme me të për probleme nga më të ndryshmet, flas në mënyrë shumë konstruktive, shumë miqësore me atë, absolutisht duke pas një respekt fort, reciprok, dhe duke qenë bindur se zoti Basha nesër pa dyshim do të kryeministri Shqipërisë, ai që do nxjerrë Shqipërinë nga kjo gjendje kaq e vështirë që është dhe që do të hapi përsëri çelësat e portës evropiane të Shqipërisë. Është i vetmi që mund ta bëj këtë punë, këtë detyrë kaq të rëndësishme dhe jam i bindur që do ta bëj. Qartë.
Zoti Sheu, flasim pak për situatën e pandemisë. Ju keni shkruar gjatë gjithë kohës, keni qenë aktiv, duke thënë në mendimet tuaja edhe kritikat tuaja për mënyrën se si po menaxhohet situata. Tashmë që po flitet për këtë val të dytë në Europë, të paktën, sa të rrezikuar e shikoni ju Shqipërinë, ku duket se tashmë shifrat zyrtare janë të fiksuara në 300 infektuar, 4 humbje jete, pak a shumë për ditë. Po, është e vështirë të ndash vale parë, vale dytë, apo pesë që vazhdojnë dhe që kanë ngritë dhe ullet e ti, realisht. Në qovë se për vëndet të tjera mund të bëhet një ndarë i tilë, se për dhe pati periudat të sheshta për i kote gjatë, si që është Italia, si që është Greqia, si që është Gjermania, mos si që është dhe Spanja dhe Franca që u goditën ashtë për në periudën e parë, unë mendoj se për Shqipërinë është vështirë të bësh një gjë të tillë, se në Shqipëri sikosh kemi një kurve cila ka vazhduar pa ndërprerje, e cila tashmë ka një filluar përse një ngritje të madhe, ashtu si pritej, me ftojnë e kohës, me mbylljen e njerëzve në ambientet të mbyllura, me ulljen e imunitetit, apo dhe me përplasjen e virozave të ndryshme sezonale me Covidin në tërsi. Dhe kjo padyshim vjen, imagjinoni, kjo ne hynë në të val, ose në të periudhë të ftohtë me numra shumë të lartë kontaminimesh, me numra shumë të lartë shtrimesh dhe pasojash. Pse? Sepse dështoi periudha e parë, u keq menaxhua periudha e parë, periudha e mbylljes, periudha prej shkurtit deri në prilla në maj. U menaxhua në mënyrë vetëm propagandistike, vetëm duke terrorizuar njerëzit, po jo duke menduar për hapjen. Duke harruar se mbyllja nuk është qëllim në vetvete. Mbyllja ishte një moment i cili dy ditë kohë për të përgatitur për hapjen. Ne nuk u përgatitëm. Dhe aq më keq, edhe në periudhën mbas hapjes, e cilë edhe periudhën e pjesës verës, e cila ka qenë një periudhë relativisht më e qetë se sot, mja, pa dyshim se përgjithë në kushtet klimaterike që e bënë të tillë, nuk u mendua për mundësinë e një keqësimi në me ftohjen e temperaturave, në lagështimin e motit. Gjë e cilën ne, realisht si Parti Demokratike, si grupe ekspertësh, kryetari Partisë Demokratike, e kemi përlemuar vazhdimisht, çdo ditë, kemi nxjerr materialet e plota, kemi nxjerr platformat të plota, si duhet të përballuar, si duhet të përgatitur, qoftë në nivelin e përballjes epidemiologjike, qoftë në nivelin e përballjes klinike, qoftë në nivelin e përballjes ekonomike të vendit. Por fatkesisht të gjitha ato kanë rënë në vesh të shurdhë të kësaj qeverie, të këtij kryeministri, e cili u përpoq në ato periudha të terrorizonte njerëzit, ta përdorte për një kapital, nuk e di, impresionues mbi njerëzit, dominus do të thënë mbi njerëzit, që është krejt absurde një gjë e tillë, dhe pastaj u zhduk totalisht kur pa që gjithçka që ai kishte dashur të ndërtonte si një forcë impresionuese për njerëzit dështoi kryesisht dhe vendi është zhytur përsëri në shifra shumë të larta, u më thënë do të them shumë të rrezikshme dhe absolutisht në një ambient të thellë gjisënuese të sotme dhe një me struktura të papregatitura, sepse ja struktura tona janë një lloj të papregatitura, siç ishin disa muaj përpara me përshtime shumë të vogla dhe absolutisht nuk u shfrytëzua asgjë për të përgatitur strukturat e sistemit shëndetësor për këtë periudhë që vjen sot, e cila realisht asnjë nuk e di se si do të shkojë dhe asnjë nuk e di çfarë dimensioni do ketë në javët që vijnë. Po pse thoni ju që këto janë shifra shumë të rrezikshme atëherë, kur thoni edhe që nuk dimë si do shkojë? Sepse shifrat e sot janë të rrezikshme. Në shkupti. Shifrat flasin për një pozitivitet testimit që shkon 25-30%, që është shumë i lartë. Po kjo ndoshta nga që kryen pak testime. Po të kryeshin më shumë, nuk e di se do ishin. Pra, kjo e para kjo imponon domosdoshmërinë e shtimit të sa herë testimeve. Dhe ne kemi thënë që me shifrat që janë, Shqipëria duhet të fillonte së paku me 2500 testime në ditë gratis, brenda metodikës. Nuk flas për testimet që bëhen me pagesë te privatit për arsye nga më të ndryshme. Unë flas për testimet që bëhen me metodikë testimi, e cila ti konkluzionin e metodikës testimit. Jo se testimet që bëhen te privati nuk duhet marrë konsiderat, por merren në mënyrë të veçantë. Ose pasandaj, është në mënyrë tjetër shumë e qartë, siç po bën gjithë Europa, subvencionohet privati, dhe futet ai absolutisht në gamën e testimeve të metodikës, të cilat bëhen gratis për njerëzit dhe që kthiren qytetarët të bëjnë testime. Nuk shkojnë qytetarët të luten për të bërë testime, nuk presin qytetarët 3-4 ditë e 5 ditë për të marrë sallën testime, por thirren, i bëhet propagandë qytetarëve të shkojnë të bëjnë testime në qendrat e ngritura sa më afër tyre dhe rezultatet e testimeve ishin ipen brenda 3-4 orësh nga momenti i marrjes së materialit. Përveç testimeve serologjike, të cilat unë fatkeqësisht shoh në Shqipëri e harruar.
e nisën me trumbeta në QST për testimet serologjike, ku janë person? Sa po bëjnë? Qa po bëjnë? Qa të dhëmë në shka? Nuk ka asnjë, absolutisht asnjë transparencë asnjë të dhënë për testimet serologjike që po bëjnë në QST. Absolutisht. E kjo të regonë pikrisht, e gjera po bëjnë të gjitha në jamullit të thejo. Po pse? Pse po në dhëmë si pesjush? Dhe sepse koncepti ndërtimit që në fillim pare ka qenë një strategji e gabuar, ka qenë një rezim kritik gabuar, vazhdojnë kjo gjë, ka qenë një strategji mbyllëse, po qikosh, për muaj të tëra, në mënyrë më talebaneske, unë e kam thënë qashtisht më antishkencore, unë mbyllën laboratoret private. Nuk u lejuan, u goditën kur donin të bëheshin pjesë. Imagjinoni ku do ishin laboratoret private sot në nivelin cilësor, profesional, qoftë do ishin në nivelin sasior, qoftë do kishin bërë testime gjatë gjithë periudhës. Imagjinoni ku do ishin sot po të ishin subvencionuar nga shteti, jo bllokuar nga shteti, jo pitur nga shteti për veprimet e tyre profesionale që donin të bënin. Tjetër, mjeku familjes është rënë akoma jashtë loje. Mjeku familjes është pa mbrojtur, ju dini këtë gjë. Mjeku familjes pa mbrojtur nuk ka protokoll mjekimi. Qytetarët mjekohen në mënyra absolutisht nga më empirike dhe nga më të larmishme. Nuk ka rimbursim të shpenzime që bëjnë qytetarët për të mjekuar në shtëpi. Në klinikat spitalore, gjithashtu është gjë që koncentruar në dy klinika që po plasin nga ngarkesa dhe ku personeli me gjithë ngarkesën e madhe që ka dhe punën është shumë të vështirë dhe të shumë të lavdrueshme po vënë, patyshim nuk mund të bëj ballë fluksi të tillë. Nga ana tjetër, spitalet tjera janë bosh të mbyllur, të mbyllura. Nuk bëhet asnjë aktivizim i sistemit spitalor shqiptar, ashtu si sistemit të parësor shqiptar për të përballuar këtë epidemi e cila do të përballohet me sistemin shëndetësor. Nga ana tjetër, unë do të them absolutisht se kemi vazhdojmë të jemi me një gjendje të vështirë edhe spitaleve që trajtojnë patologji të tjera. Ka një kontaminim shumë të lartë, veçanërisht në QST të klinikave, të cilat po bëjnë trajtojnë për patologji nga më të ndryshme, gjë që bën të vuajnë në rënd edhe të smurët që kanë patologji të tjera, jo Covidin. Pra, janë shumë elemente të cilët realisht po përkeqësojnë gjendjen, por mos fortu për përgatitjen në shkollë, e cila është ishte thjesht propagandistike, për mos fortu për maskat, e cila kërkohet që i gjobinë qytetarët, por nuk sigurohen maskat për qytetarët, nuk orientohen qytetarët për tipet e maskave që do të përdorin sipas moshave, sipas patologjive që mund të kenë, nuk u sigurohen gratis disa pjesëve të mëdha shoqërore të Shqipërisë, maskat gratis si kudo dhe pas atyre me veshime të subvencionuara. Pra, jemi në një situatë absolutisht, mund të them, të një rëni të lirë, të një situatë jashtë kontrollit, e cila padyshim nuk mund të parashikojë asgjë të mirë. Nuk mund të parashikojë asgjë të mirë. Për nëse nuk merren masa serioze, nuk ulet seriozisht, padyshim gjërat nuk shkojnë mirë. Dhe për këtë arsye ne paraqitëm para pak ditësh një program 5 pikësh që paraqitëm nga zoti Basha, pikërisht për të përballuar të situatë po ai është për ekonominë. Jo, nuk është vetëm për ekonominë. Jo, keni pikat e para janë të thjesht kryesisht shëndetësore dhe sanitare. Pikat e tjera janë pikat ekonomike, janë të ndara në pikat e veçanta, ku është qoftë sistemi pasor, qoftë sistemi spitalor, qoftë testime pritet, pra është një program i cili i larmishëm, sepse padyshim këtu kërkohet një luftë shëndetësore, por kërkohet edhe mbrojtja ekonomike, se mbrojtja ekonomike e shtresave që psojnë nga kjo epidemi. Kërkohen shumë element. Dhe prandaj është një program absolutisht shumë i qartë që duhet aplikuar në këtë periudhë emergjente që ka vendi, por që fatkeqësisht kjo qeveri, kryeministri, bën rolin e shurdhët dhe nuk bën asgjë. Në fund, shkurt, zoti Shehu, sepse koha po mbaron.